Të bëj një reklam pjesë për shef. Ata gjeni vetë pjesë në adhuraj të kafe. Është i dashurim. Dhe me qënë se nisëm këshu ditën, të bëjmë një pyetësor ku mund të pyesni për çdo gjë që keni dëshirë të dini. Përsa i përket ushqimit, veshjeve, make-upeve, çdo gjë ku i blej, ku i marr, nuk ka rëndësi a kam bashkëpunim apo s'kam, do ta tregoj që të gjitha. Ata gjeni vetë pjesë në adhuraj të kafe. Është i dashurim. Dhe me qënë se nisëm këshu ditën, të bëjmë një pyetësor ku mund të pyesni për çdo gjë që keni dëshirë të dini. Përsa i përket ushqimit, veshjeve, make-upeve, çdo gjë ku i blej, ku i marr, nuk ka rëndësi a kam bashkëpunim apo s'kam, do ju ta tregoj që të gjitha.